sera. E io provo a lasciare stare la cosa e chiedo di continuare. E quindi sapete, e a volte non siamo riusciti, io... Në të këshillë. Të dy raportet janë përcjellë rregullisht kuvendit. Ju ftoj koleg që ti ndiqni raportet me vëmendje përpara proceseve të votimit. Në ndërkohë, zotja Libeaj, kush do ta marrë fjalën nga ju për kërkesën dhe për raportin? Dhe një raport janë të dy raportet janë përcjellë.